Janë dhe në burg Rozeta Dobi dhe i biri saj Javier Dobi të akuzuar për vjedhjen e shtëpisë zyrtare së lartë të shtetit Alda Klosi. Në seancën e gjyqit, Rozeta Dobi që punonte si pastruese në shtëpinë e zyrtare, stupa e përlotur, por nuk tha asnjë fjalë teksa avokati kërkoi mas më të butë sigurie. Policia gjeti në shtëpinë të akuzuarve një shumë më të lartë se 400.000 euro që ende janë pas zot. Për të mësuar më shumë mbi këtë rast, ne do të flasim në ditar me gazetarët tanë Jul Kasapi dhe Armand Bajrami. Për ta nisur fillimisht me kolegun Kasapi, Jul, në lidhje me deklarimet të pastruese së pari, kur është marrë në pyetje nga prokuroria, për sa para bëhet fjalë se janë vjedhur, denoncimi ishte për 120.000 euro, ne dje folëm për 400.000 euro të mbetura ende, pa zot, i dim sot se të kujt janë? Atëherë, deri në këto momente, Denisa, ende nuk është bërë me dije se kush janë pronarët e vërtet, paktën të 400.000 eurove, ose më sakt 404.000 euro dhe një shumë dollarësh e cila është gjetur në banesën e familjes Dobi, më konkretisht në tubat e aspirimit të kuzhinës së kësaj familje. I gjithë hetimi është përqendruar fillimisht tek 120.000 euro, por më pas gjatë përgjimeve parandaluese, përgjimeve ambientale që janë bërë Rozetës dhe djalit të saj Javier, është mësuar se ata kanë diskutuar edhe për shumën tjetër e cila ndodhej në shtëpi. Është saktësuar se kjo shumë ndodhej më konkretisht tek tubat e aspirimit, ndaj dhe është bërë një kontrol i dytë në ambientet e banesës së familjes Dobi aty ku gjet dhe shuma tjetër monetare. Deri në këto momente janë paraqitur disa persona të tjerë kur Rozeta Dobi kishte punuar si pastruese, por më së shumti këta persona, të cilët janë paraqitur në drejtorinë e policisë, kanë kërkuar sendet me vlerë. Pra bëhet fjalë vetëm për sendet me vlerë, të cilat dyshohet se Rozeta Dobi kishte vjedhur në banesat ku ajo punonte, por që për shumën 404.000 euro ende nuk kemi një version apo një pistë saktë se kujt i përkisnin këto para, ndonë se vetë Rozeta në polici ka thënë se ka marrë kasafortën e zyrtares Alda Klosi dhe aty ka marrë gjitha parat. Me gjitha të, është ende herët për të folur për këtë shumë tjetër, por që në deklarimet e saj Rozeta Dobi bën fjalë se të gjitha parat i ka marrë tek banesa e marrë me qira nga zonja Klosi. Ndërkohë dua për pak çaste të shkoj edhe me kolegun Armand Bajrami, sepse në prokurori është përgjuar biseda mes pastrueses dhe djalit të saj. Armand, çfarë është thënë në këtë përgjim? Denisa, në fakt bëhet fjalë për një përgjim ambiental që është bërë me metoda speciale, por në dhomat e qelive të paraburgimit në komisariatin numër 2 aty edhe janë shoqëruar fillimisht nën e birë pas dyshimeve të ngritura ndaj tyre për vjedhjen e më shumë se 120.000 eurove në banesën e zyrtares, në fakt të autoritetit mbikëqyrjes financiare Alda Klosi. Pikrisht në një regjistrim pasi u janë marrë deklarimet paraprake të dyve, nën e birë janë lënë në të njëjtin ambient ku edhe kanë shkëmbyer në një bisedë që është cilësuar si kompromentuese nga hetuesit dhe për më tepër që i ka shtyrë ata në një kontroll të bënin një kontroll të dytë në banesën e familjes Dobi ku gjetën më pas edhe një total tjetër prej më shumë se 400.000 euro, pra gati 404.000 euro dhe 8.000 dolarë si edhe disa bizhu të tjera të çmuara të fshehura në tubin e aspiratorit në banesën e tyre. Në fakt në këtë bisedë që nën e birë kanë konsumuar, pra pa ditur se po përgjoheshin nga ana e policisë, Javieri i ka shprehur shqetësim në nësti, duke thënë se çfarë ke thënë ti për mua, ndërkohë që nëna e tij është përgjigjur se asgjë do të rriun këtu, duke nënkuptuar gjithmonë që do ta merrte ajo përsi për vjedhjen dhe se djali i saj pra do dilte i palagur nga kjo situatë. Por më pas ai ka thënë, djali i ka thënë që paratat e lartë, lekët atë lart do t'i nxjerrun. Dhe kjo ka qenë fjalia në fakt që ka diktuar hetuesit të rikontrollonin banesën e familjes Dobi dhe për të gjetur më pas një sasi prej 404.000 euro. Ndërkohë që në të njëjtën bisedë në vijim Rozeta Dobi ka kritikuar djalin e saj duke thënë që pse kishte tërhequr ai shumë. Kjo referohet edhe një sasie të madhe parash që ka pasur me vete pas kontrollit nga policia e riu Dobi dhe ai ka thënë se që kam tërhequr vetëm 50.000, që dyshohet të jenë tërhequr pra nga paratë cilat kanë qënë të vjedhura dhe kanë qënë të depozituara në banesën e tyre.
Ndërkohë, Jul, policia ka thënë se zyrtarja e shtetit ka qenë subjekti deklarimit pasurisë dhe nuk ka bërë deklarim korrekt të pasurisë. A munden sot të ngrihen akuza kundër saj dhe çfarë akuzash mund të ngrihen, sepse ti disponon edhe kartelën e pasurisë së paluajtshme të saj. Çfarë figuron atë? Po, është e vërtet, Denisa, faktikisht i gjithë diskursi tashmë është përqendruar tek zonja Klosi. Faktikisht hetuesit kanë pasur dyshime se si ka mundësi që një person me një shumë kaq të madhe parash brenda, një shumë kaq të madhe parash kesh brenda në shtëpinë e saj jetonte me qira, por nga ana tjetër detajet e reja kanë dalë. A2CNN disponon dhe në të paktën 7 kartela pasurie ku zonja Klosi është pronare dhe bashkëpronare. Në dy apartamente ajo është pronare në zonën e bregdetit të Shëngjinit, më pas në dy apartamente tjera është bashkëpronare me ish bashkëshortin e saj, ndërkohë që ajo rezulton dhe si pronare dy sipërfaqeve truall në territorin e Tiranës. Kjo ka ngritur pikpyetje të shumta lidhur me paratë kesh të cilat u gjendën dhe të cilat nuk mund të justifikohen sipas ligjit, pasi kemi të bëjmë me një zyrtare të lartë dhe sipas ligjit për deklarimin e pasurive, diçka e tillë një person i cili ushtron funksione publike mund të mbajë deri në 15 milion lekë të vjetra në gjendje kesh në shtëpinë e saj, ndaj dhe diçka e tillë është pa justifikueshme, por nga ana tjetër ka nisur dhe një hetim pasuror lidhur dhe me apartamentet të cilat nga informacionet që unë disponoj kanë qenë në emër dhe në pronësi të gruas së xhaxhait të saj, xhaxhai i cili flitet që ndodhet është i sëmur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dhe zonja Klosi ka pretenduar se ato para janë të tija të për kurim apo dhe për arredimin e shtëpis, por nga ana tjetër, gruaja e xhaxhait të saj ka disponuar këto pasuri dhe vetëm një vit më parë, në tetor të vitit 2021, nëpërmjet një akti dhurimi, gruaja e xhaxhait të saj ja ka dhuruar zonjës Klosi të paktën dy apartamente në zonën e Shëngjinit, por dhe sipërfaqe truall në tokë, truall tokë në Tiranë. Jul, me gjithë se zyrtarja nuk ka deklaruar pasurinë që është kompërte mundësisë e saj për ta krijuar, por kanë dhirë pikërisht këtë alibi në publik, sa ato para i kishtë mbledhur me borgje për xhaxhain e saj, e justifikon kjo arsye në raport me ligjin? Diçka e tillë nuk e justifikon arsyen se janë para të xhaxhait saj, sepse diçka e tillë nëse do të ishin të justifikuara këto para patjetër që do të ishin në banka, megjithatë do të shohim se çfarë do të ndodhë sa i përket pjesës së prokurorisë, pjesës së hetimit, pasi veç parave kesh të cilat nuk justifikohen, pasi ligji nuk e lejon që të mbahet një sasi kaq e madhe parash kesh në ambientet e shtëpisë. Kemi dhe anën tjetër këtë të disponimit të kartelave të pasurisë zonjës Klosi, në të paktën 7 kartela pasurie, 2 apartamente në zonën e Shëngjinit, bashkëpronare në 2 apartamente tjera me ish bashkëshortin e saj, por dhe sipërfaqe truall të tokës. Dakord, ndërkohë Armand, nëse janë marrë vetëm 120.000 euro nga shtëpia e zyrtares Klosi, sikurse pretendon kjo e fundit, pjesa tjetër mund të ketë ardhur nga vjedhjet të tjera të pastruese, sepse edhe për këtë ka patur shumë diskutime në orët e fundit, janë bërë denoncime, janë tërhequr, janë bërë denoncime të tjera, mund të rezultojnë nga vjedhjet të tjera në fakt? Denisa, në fakt, deri në këto momente, deri në këtë fazë të hetimit, vetëm shuma e vetme cila është marrë përsi për të paktën është pranuar të jetë vjedhur nga pastruesja Rozeta Dobi dhe djali i saj është pikërisht shumër për 120.000 euro që është pretenduar edhe në denoncimin apo në deklarimet që ka dhënë para grupit hetimit edhe zyrtarja Alda Klosi. Ndërkohë që sa i përket shumës tjetër, prej 400.000 euro ende nuk ka një pronar, nuk ka një zot kjo shumë, pasi Alda Klosi ka denoncuar pra vetëm humbjen e 120.000 eurove. Ndërkohë që një shumë kaq e madhe e gjetur në banesën e pastrueses, patjetër që nuk mund të dukshëm, nuk mund të justifikohet prej saj, por nga ana tjetër do t'i mbetet hetimit të zbulojë se cili ka qenë burimi i tyre. Po patjetër referuar shumës vlerës tyre, ato dyshohet pak nga grupi i hetimit të jenë paratë siguruara nga korrupsioni apo nga veprimet tjera
të paligjshme, por asesi para të pastra. Nga ana tjetër, Denisa, në vijim unë dua të saksoj dhe një komunikim që A2CNN, komunikim zyrtar që ka pasur ditën e sotme me prokurorinë e posaçme, nëse struktura e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka nisur apo jo një hetim ndaj zyrtares Alda Klosi. Na është komunikuar nga SPAK se deri në këto momente nuk ka një hetim të nisur ndaj Alda Klosit sa i përket verifikimit pasurisë së saj, verifikim që deri në këto momente po bëhet nga ana e prokurorëve të kryeqytetit, por njëkohësisht SPAK ka konfirmuar faktin se deri në këto momente as policia nuk ka bërë ndonjë referim, por duke saktësuar dhe faktin që po e ndjek situatën edhe në burime të hapura, po e ndjek gjithë situatën dhe për të vlerësuar nëse ka vend apo jo, kjo gjithmonë referohet hierarkisë dhe se sa zyrtare lartë në kuptim të ligjit do të konsiderohet Alda Klosi për të vlerësuar hapas hapi nëse ka vend për nisjen e një procedimi me iniciativë, pra një procedimi kryesisht nga ana e prokurorisë posaçme. Por nga ana tjetër dua të saksoj dhe faktin që në verifikimet që është duke bërë aktualisht prokuroria e kryeqytetit ka filluar marrjen pyetje ditën e sotme edhe të pronarëve të tjerë të sendeve të paktën të bijuterive dhe sendeve që janë gjetur në banesën e familjes Dobi. Kjo për shkak se një pjesë e këtyre bijuterive dhe sendeve me vlerë janë të personalizuara, kanë në to iniciale, kanë emra personash apo data të caktuara të jetëve tyre, çka i ka bërë të mundshme dhe lehtësisht të gjurmueshme për grupin e hetimit për gjetur pronarët e tyre, por njëkohësisht nga ana tjetër, ajo që i ka ardhur në ndihmë hetuesve ka qenë pikrisht lista e kontakteve të pastruese së Rozeta Dobit, duke komunikuar me kontaktet që ajo ka pasur në vimësi ose të paktën gjatë kohëve të fundit, duke i pyetur këta persona qoftë për pozicionin e tyre që kanë apo nëse e kanë pasur apo jo të punësuar Rozeta Dobin në banesën e tyre, dhe të paktën dy nga këta persona, cilët janë pyetur sot nga grupi hetimit, kanë pranuar që e kanë pasur si punonjëse në banesën e tyre dhe kanë njohur mes sendeve të vjedhura nga Rozeta Dobit dhe të gjetura nga ana e policisë në banesën e saj, kanë identifikuar dhe kanë njohur objektet që ju janë vjedhur atyre, por kanë mohuar nga në tjetër kategorikisht që ty janë vjedhur shumë aparash në banesa. Edhe dy momentet fundit duat ndaj edhe me mandin edhe me julin, por fillimisht me mandin, nëse vërtetohet ajo që pastruesja thot mand, se të gjitha aparat janë marrë nga shtëpia Alda Klosit, pra jo 120.000 euro, por më shumë se 400.000 euro për zyrtaren, çfarë do thot kjo? Gjithë bara e provës në këtë rast i takon vetë zyrtares të konfirmoj për organet e drejtësisë se në sa burimet ligjshme i ka këto pasuri. Theksojmë që jo vetëm 120.000 eurot, por edhe pasurit e tjera të patundshme që kolegu Kasapi përmendi pak më herët në këtë lidhje, pikrisht zonjës Klosi, verifikimin që asaj po i bëhet nga ana fillimisht në këtë moment nga prokuroria e kryeqytetit, pra verifikimit të pasurisë, burimeve të ligjshme apo të paligjshme të saj. Dhe më pas në varësi e përmenda në varësi qoftë edhe të vlerës së këtyre aseteve të luajshme dhe të paluajshme, por njëkohësisht edhe të vlerësimit që do të bëhet hapas hapi në lidhje me kategorizimin e saj si zyrtare për të vlerësuar nëse hetimi pasuror ndaj saj do të vijojë nga ana e prokurorisë së Tiranës, pra nga një prokurori e zakonshme, apo do të bëhet subjekt i një hetimi nga ana e prokurorëve të prokurisë posaçme. Por bara e akuzës që mund të bjerë mbi zonjën Klosi është pikrisht deri në këtë moment të paktën duke të fshehja dhe mos deklarimi i sakti pasurisë, pasi si një zyrtare ajo ka pasur detyrimet për të bërë deklarime periodike pranë Institutit të Kontrollit Deklarimit të Lartë Pasurive dhe Konfliktit të Interesit, por dukshëm nuk ka paraqitur një sër prej pasurive të saj, por edhe sende të tjera personale të cilat i ka deklaruar si të vjedhur nga Rozeta Dobi, kujtoi që edhe çdo send me vlerë mbi 2000 euro, qoftë kjo edhe bijuteri, objekte apo gjithçka tjetër në banesë nga zyrtarët të cilët kanë detyrim ligjor të deklarojnë pasurinë e tyre, duhet të ishin të listuara në deklaratën e deklarimit të pasurive. Pra. Dhe ne flasim për Alda Klosin dhe pasurinë e saj, megjithatë për t'ju rikthyer edhe një herë rastit të pastrueses Rozeta Dobit dhe të birit të saj, ju ulti ishte dje në shtëpinë e saj, fole gjatë edhe me bashkëshortin e saj. Çfarë jetë bënin ata, duke qenë se është diskutuar shumë jeta e reklamuar e të birit edhe në rrjetet sociale? A reflektoi kjo shumë e vjedhur në mënyrën e stilin e tyre të jetesës?
Faktikisht, Denisa, ne kur mbritëm një ditë më parë në shtëpinë e familjes Dobi, në zonën e Gjysberishtit, u munduam të shihnim, por ishte një shtëpi modeste. Faktikisht, dhe Zoti Dobi foli për ne dhe tha se ai u përpoq që të shfaqësonte birin e tij, djalin e tij, ndonëse sipas tij bashkëshortja Rozeta Dobi e kishte përfshirë dhe atë duke e përfshirë në krim. Lexuam letrën e të birit ndaj të atit, një letër gati-gati e cila mund të jetë një tentativë e avokatit mbrojtës ligjor për të nxjerrë nga përgjegjësia penale djalin. Megjithatë, të gjitha janë hedhur poshtë nga përgjimet që ka bërë prokuroria dhe policia. Deri në këto momente nuk mund të them më shumë nëse bashkëshorti ka qenë dieni, por që në shtëpinë e familjes Dobi kishte lista të blerjes ushqimeve, lista mujore. Ai tha për ne se bashkëshortja e tij paguaj rreth 80.000 lekë në muaj. Ai tha se ai bashkëshortja e tij merrte gati 40.000 lekë në ditë, 40.000 lekë të vjetra për ditët që punonte të hënën. Ajo punonte të hënave në shtëpinë e familjes Klosi, por duhet saksuar që grabitja ka ndodhur ditën e mërkurë. Ka dhe persona të tjerë, unë kam arritur personalisht të identifikoj disa prej tyre, por nuk flitet për para të vjedhura në banesat e tjera, flitet vetëm për sende dhe bizhuteri me vlerë. Madje në një rast ka pasur dhe vjedhje të unazave të martesës, në rast e tjera ka pasur dhe vjedhje të byzylyqeve, por vetëm sende me vlerë dhe jo para. Ndaj të gjitha dyshimet bien mbi atë që ka thënë dhe vetë zonja Dobi, Rozeta Dobi, duke thënë se parat janë marrë në shtëpinë e zonjës Klosi. Dakor, shumë detaje interesante kemi mundur të zbulim edhe sot përmes kolegëve Armand Bajrami, Jul Kasapi. Të tjera detaje pritet të dalin në dritë edhe nga hetimet të cilat vjojnë. Faleminderit për gjithçka që raportuat live.